Gjërat e zërit të ti, frazat muzikore, diksionin dhe frymarrjet mozartiane, tenori shqiptar me famë botërore Sajmir Pirgu ishte protagonisti që shkëlqeu në Don Giovanni e Mozartit, opera që çeli sezonin veror të Arenës së Veronës. Sipas shtypit italian, Don Giovanni i këtij viti që mban firmën e Franco Zeffirellit, është një eveniment artistik i veçantë pasi vihet në skenë për herë të parë në një amfiteatër romak, duke u ndeshur me veçoritë akustike së një skene të hapur dhe me vështirësitë komplekse që ajo paraqet për muzikën e kryeveprës mozartiane. Edhe interpretimi i rolit të Ottavios në një arenë të hapur nga tenori shqiptar Sajmir Pirgu mori maksimumin e vlerësimeve nga publiku, mediat dhe kritika, duke konsideruar atë si zbulimi i këtij sezoni. Një opera super klasike ka cilësuar Zeffirelli veprën që si të shprehet në një prononcim për atë shëm pianisti Adir Adedja, president e opera San Frontier në Zvicër, u mirëprit me ovacione nga publiku kozmopolit dhe nga kritika e shtypit italian. Ndërshkrimet për premierën e Don Giovannit, pianisti Adedja veçon një paragraf të artikullit të Cesare Galas në Arena.it, kushtuar tenorit shqiptar Sajmir Pirgu. Roli Ottavios në më të shumtën e rasteve është bërë zakon të kritikohet, në fakt është shumë i vështirë. I ballafaquar me elegancë e siguri të rrallë, roli Ottavios u përgati një zbulim i ri për spektatorin, pasi tenori Sajmir Pirgu e veshi personazhin e të dashuruarit me muzikalitet dhe teatralitet skenik, krejt ndryshe nga ç'ishte interpretuar dhe konsideruar më parë. 8 minuta duar trokitje me ovacione e kanë shoqëruar fundin e arjes së tij, shkruhet në Arena.it. Pianisti Adedja thot se për tenorin shqiptar Sajmir Pirgu kjo eksperiencë e re dhe jashtëzakonshme kaloi me sukses të madh. Zotrues në skenë, me një vokal të bukur dhe ekspresiv, me nuanca të holla muzikore, me një diksion të përsosur që ka përcente dhe distancën e madhe me spektatorët, me elegancën e përsosur të stilit mozartian, ku ndërthureshin frazat e gjata legato, agiliteti i epokës, Sajmir Pirgu mund të quaj pa frikë edhe yllin mbrëmjes. Në krah të basit Ildebrando d'Ancargelo, që konsiderohet si interpretuesi më i mirë i rolit të Don Giovannit. Pas suksesit tek Don Giovanni, tenori 26 vjeçar Sajmir Pirgu e pret një agjendë ngjeshur gjatë verës, që do të kulmojë me produksionin e ri të operës La Traviata. I zgjedhur sërish nga Placido Domingo, Sajmir Pirgu do të interpretojë rolin Alfredos në krah të tenorit të madh italian në Metropolitan Opera të New Yorkut, ku 3 vjet më parë debutoi me rolin e Rinuncios në Gianni Schicchi të Puccinit në regjinë e Woody Allen. E më pas, projektet e tij vazhdojnë me të tjera kryevepra si Rigoletto në Royal Opera House Convent Garden në Londër dhe Zvicër, L'Elisir d'Amour në Vienë, Macbeth në Firenze, Bohem në Washington, Don Giovanni në Moskë e të tjerë. Këtë vit Sajmir Pirgu ishte fituesi i çmimit kult në Shqipëri për interpretimin në operën Vuajtjet e Djaloshit Werther. Shumën për 1.000 euro të fituar nga ky çmim, artisti Sajmir Pirgu ia dhuroi Institutit Shqiptar të Integrimit të Jetimve. Ky fakt konfirmohet edhe nga drejtori i këtij instituti, Ilir Çumani.